Nisma e qeverisë për amnistinë fiskale që është ende në fazën e diskutimeve paraprake për hartimin përfundimtar të saj, do të ketë një kohë zgjatje deri në një vit. Deputetja socialiste ish ministri e financave Anila Denaj, në një intervistë në Report TV, tha se drafti do t'u jap mundësinë bizneseve dhe individëve që të formalizojnë pasuritë e të ardhurat që janë vënë me punë të ndershme. Është një draft i cili po punohet nga ekspertët të vendasë të huaj. Ky bëhet për të dhënë mundësi individëve dhe bizneseve që pasuritë që i kanë vendosur por janë vendosur me punë të ndershme, të kenë mundësi të deklarojnë. Mund të jetë 9 muaj deri në 12 muaj, nuk e di se si është menduar në këtë variant që do të vi. Kush punon me bizneset, si të kontabilistët, bankat, e din shumë mirë që ekziston një diferencë shumë e madhe mes asaj që deklarohet në tatime dhe asaj që është në realitet. Gjithmonë për bizneset që këto të ardhurat, këto asete i kanë bërë në punë të ndershme. Po janë asete në Shqipëri që nuk justifikohen me të ardhurat e atyre që i kanë si titullar. Sipas Denajt, shumat e konsiderueshme të parave që nuk kanë burime të sakta të ardhurave do të kalojnë në sit nga administrata tatimore. Instrumentat që ka administrata dhe shteti janë të tilla që gjurmohet shumë kollaj. Nëse ka mundësi reale ti ketë vënë ato para, kjo nuk është një mënyrë kaq e thjeshtë se ja thirrje gjithë qytetarëve që të mos bien për asnjë mashtrim. Ka dhe individ të cilët ardhurat që i kanë marrë nuk i kanë çuar në bankë. Të jemi të qartë për këtë. Duke qenë se amnistia fiskale shoqërohet edhe me amnisti penale, do të vihen në si të gjitha ata të cilët në shumat të konsiderueshme nuk japin burimet sakta dhe do të duhet që administratat i marrë të bëjë këtë filtër. Por për ekspertin e ekonomisë Zef Preçi, hartimi i amnistisë fiskale vërteton se qeveria është në nevojë të ngutshme për para dhe se ndodhet nën presionin e oligarkëve dhe klaneve të politikës për ta miratuar atë. Qeveria është e gatshme që të rrezikojë marrëdhëniet e Bashkimit Evropian në emër të kënaqësisë së këtyre interesave. Në diskutimi me arrogancë kësaj teme ka krijuar një situatë ku janë dekurajuar. Është krejtë normale që të ketë diskutime për para se sa të shpallet dhe të mbrohet me arrogancë një ide halucinante, pasojat pa parashikushme, juridik, penal, politik të vendit. Është koncesioni më i madh që është bërë dhe mund t'i bëhet krimi të organizuar. Duhen mirë kuptuar edhe miqësitë e qeverisë në mbledhjen e të ardhurave, por nuk është kjo rruga.